Надежна Тушмека. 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 Më thanë që ka plasur bombla në shpi, edhe vetë mami ishte djegur. Do pini nga i godra ki? Në kjo, kur se babi është vetëm sa shplagosur pa. Si ishë mami tani? Më ka marrë vesh atë. U vdekësha mu që se pjeti ore. U vdekësha mu. Shpia është shëshëruar me shumë dëme. Në fakt të përdojnë në të gazë vazhdimisht në shumë. Në shumë. Në shumë. Në shumë. Kishim një bombëll të vjetër në shpi dhe atë e oqëm. Në vajti mama e mori një bombëll të re, nësa kam të gjuar unë. Edhe nga momenti i montimit, do me që më rëmëndarë, mund të këtë arruar dhe apë, nuk e di. Ka pas rjedhje edhe... gazit vazhdushme? Si? Ka pas rjedhje të vazhdushme të gazit? Po, përdej sa ka plasur, përdej sa ka plasur muret dhe në gjitha anët, besoj se ka qenë në gjitha anët. Si shumë? Gazi. Unë që e Mohamed Selimi. Të falenderoj.